para se i ndritet nisej për me ardhë për në Kosovë, kthehesha nga puna dhe gjej gjithmonë duke ndjekur lajme dhe interesuar për gjendjen e rënd që kalonte në atë kohë Kosova dhe kalonin pothuajse gjithë natën deri në orët e para të mëngjesit duke folur për gjendjen e Kosovës dhe për shqetësimet që ai kalonte, i ndiqte çdo lajm që dilte në televizion, CNN-it, qitha këta i ndiqte BBC-s, i ndiqte nga afër, se thoshte ne kemi mundësinë të ndihmojmë, kemi mundësinë ta bëjmë dhe fakti tregon që pastaj vendosi që të vinte e të bashkohej dhe të ofronte eksperiencën e tij dhe të bënte ndryshimin. Indriti la Londrën për të kthyer në Adhe. Vëllai Doriani kujton bisedën e fundit me të dhe vendimin e tij për t'u bashkuar ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Fillimisht si shumica e shqiptarëve, largimi në Itali, pastaj nga Italia drejt Anglisë me premtimin e një jetë më të mirë, më komode. Ty vetë Indriti kërkoi të gjente dhe në qofë se kishtë organizata që bashkëpunonin ose që kishin lidhje me Kosovën, që ishin për Kosovën dhe u interesua vetë dhe u lidh me një nga organizatat e tila dhe her pas her bisedonin dhe bënin biseda, ishte i pasionuar dhe shkon të indiqte ato shpes. Doktor Plorat Sejdiu ka qenë një nga të parët që ka takuar, që ishte në atë kohë organizon të një nga shoqatat. U këtheva një natë nga puna dhe po më priste, se punoja natën, dhe po më priste, tha, dëgjo, tha, ka marrë një vendim. Nuk e din do të pëlqeja, po jo, tha, po ka marrë një vendim. Edhe më tregoj, kam ndejti heshtor për disa minuta, mos arru në një vllai vogël, me gjatë ai po më kërkon të mendimin, kam ndejt i heshtor, edhe pastaj kam thënë gjo, qofë se ti e ke vendos, qofë për marë dhe zotit ta bëf të rrugën e letë edhe aqë, e kemi lënë aqë, nuk... Di që gjithë natën nuk kam fjetë gjumë duke menduar për atë, po e ja e kishe vendosur dhe. Ku kine qenë, kur e kene kuptuar për rënjën e ti? Kam qenë punë, më ka një telefonat nga Plorat Sejdiun, pesë dhe ke qenë ora 11-12 të natës, dhe më tha, mbasë më herë, nuk kujtoj të orari, po më ka një telefonat dhe më tha, jam Plorat, e kisha të shirëta, të takohesha me ty, se kisha diçka për të thënë dhe... E prandjeve? Normale, nuk të më lërë, nuk të telefonon kush, që fëse nuk kanë një diqka. Dhe tash pa tjetër, dhe u takuam ditën e nesërme, dhe nuk ishe nevoj që Ploratit në tragon të gjithë, sepse ishe shkruetur në ftyrën e Ploratit. Unë gjithmonë kam qenë krenar për aktin e vllajt. Komando, bashk luftëtar të Indritsarës, rëfyën njohjen me Indritin dhe momentet kur ka luftuar krah njëri tjetrit, kundër ofensive serbe. E kam pas fatin e madhë që me njoftë dëshmojë në ndritësara. Beteja Gallushës është një prej betejeve më të lavdishme që i ka zhvillu ushtria shërimtare e Kosovës, jo vetëm në këtë rajonin tonë, në brigadën 123, po në zonën e Pashtrikut dhe po thuaj ka qenë një betejeve dhe të lavdishme edhe në gjithë Kosovën. Pozicionet e forcë e pomenajt e ushtrisë shërimtare të Kosovës ka qenë pozicionet e cilët kanë qenë një pjesë më përpara nga rrugën magistrale Suarek-Prishtinë, dhe mandej pozicionet tona kanë leviz, duke bo levizje taktike, dhe me 26 mars ka qenë kontakti i parë me Indritin, kur unë kam njoftë Indritin për herë të parë, 26 mars të vitit 99. Këto pozicione janë mbajt nga ushtarë të ushtrisë shërimtare të Kosovës, përgatësisht brigada 123, nërsa si forca mbështetëse për pozicionet tona, kanë ardhë dhe dy njësi tjera, janë njësia specialet nga shtabi përgjithshëm, që ka qenë pjesë e saj e ndriti, dhe një njësi tjetër që ka ardhë nga brigada 121, e cila ka qenë me pozicion në rajonin e Malisheves. E ndriti gjatë gjithë kohës, qenë nga kontakti parë, ka shpërfaqë një
luftar dhe vëqëm, një luftar që ka njoft taktikën në teren, dhe po ashtu edhe ka shfaq edhe dashuri edhe respekt për secilin prej nesh. Rënja e Ndritit ka qenë një goditje e madhe për gjithë neve, luftarët, bashkëluftarët e ti, jo vetëm si rënje e një shokut, por edhe duke ditë dhe specifikat e Ndritit i cili ka qenë një luftarit i veçantë. Do të kisha veçu rastin e rrugtimit të ndritësarës ardhes e ti nga Anglia me shokët e ti, me të cilët kanë kaluar rreth datës 12 dhe 13 mars të vitit 1999, ku në këtë rast kanë qenë rreth 25 veta nga grupa, të cilët në atë kohë kanë dëbërtu kufinin, nuk ka qenë lehtë të hynë në Kosovë në atë kohë. E ndritësara me shokë kanë bërë rreth 36 orë luftime, ku në këtë rast kanë mbetë dy shokë të ndritësarës të plagosur, për falë shkatësive dhe ndërhyjës e ndritësarës dhe shokëve tjerë, tjerët kanë pështu pa palendim me qërë përveç dy shokëve të plagosur. Më kujtohen bisedat me ndritin, se ne e pyetëshëm për nga është, me një bësqesh që kështu të letë, më tha jem Kosovar, edhe unë e kuptova, thash, jo, ti nuk je Kosovar. Edukimin dhe përgatitjet e para i ndriti mori në shkollën ushtarake Skënderbej. Jemi këtu si përfaqësi e shkollës Skënderbej. Në shkollë këtu i ndriti u rritu formua si një ushtarak karrierë i aftë për drejtuar betejë, sepse i ndriti nuk ka qenë thjesht një oficer, për ka qenë i antar i shtabit të përgjeshëm të ushtrisë qendrore të Kosovës, ku bëshin gjitha planifikimet taktike dhe strategjike të kësaj lufte që çuan deri në fitore. Ky vend, jo vetëm që është një vend simbol i heroit, i cili braktisi jetën luksoze në Angli dhe erdhi këtu për të ftuar për Kosovën, mendoj se duhet kthehet jo vetëm një vend, ku një vend që ne të reflektojmë gjithë brezat. Është koha që Shqipërisë t'i kthehet atë dashuria. Ishte një kënaqësi e veçantë sot të marrësh pjesë në 25 vjetorin e rënjes së një nga dëshmorëve, që përfaqëson jo vetëm Shqipërinë dhe Kosovën, por përfaqëson një brez elitar që u edukua në shkollën ushtarake Skënderbej me virtyte mjaft të larta për të cilat ai nuk njohti vështirësi, i theu të gjitha sakrificat, barierat që kishte dhe erdhi për të luftuar ashtu si që u mësua në shkollën ushtarake, erdhi të zbatoj në praktik në luftën këtu në Suarek, ku fati keq i tij dha dhe jetën. Kjo është një mesazh i madh për të gjithë ata që studiojnë artin ushtarak, që është një art mjaft i veçantë, mjaft i bukur dhe kërkon dhe sakrifica, kërkon dhe rënjen e jetës në momentet më decisive që mund të ketë vendi. Unë kam vetëm një mesazh që duhet t'ja përcjellim sa më bukur, sa më mirë, sa më realist rinisë shqiptare kudo që ndodhen në të gjitha trojet shqiptare. Është detyra jonë më fisnike që ne mund të bëjmë sot. Ata na kanë sjellë një shembull jashtëzakonisht të madh ku tregojnë me veprën dhe aktin e tyre heroik, sa patriot, sa shqiptar ishin. Dhe gjithmonë bëj thirrje për unitet dhe bashkim të kombit shqiptar. Në këtë 25 vjetor të përkujtimores së tij, u vendosën kurora me lule në lapidarin e ndritësarës në fshatin Gallush të Suarekës, aty ku dha jetën për lirinë e Kosovës. Suhareka nderoi birin e Shqipërisë, duke mirëpritur në komunën e saj ambasadorin e Shqipërisë në Kosovë Petrit Malaj, kryebashkiakun e Kavajës Fisnik Qosja, familjar të ndritësarës, bashkëluftëtar, miq dhe të njohur të tij. Një adhetar, një patriot, edhe ja këtu në Kosovë për të luftuar, për të çliruar Kosovën, ashtu si e dojnë gjithë kosovarët dhe ne, gjithë shqiptarët, që ta shihim një ditë Kosovë të lirë dhe demokratike. Pra i ndriti ishte një djalë me shumë kurajë dhe luftoj, si që luftojnë shqiptarët, për vendin e vetë. Kjo tokë në ka lindë dhe këtu të duhet të jetojmë që ta qëmë sa më para Shqipninë e madhe, inshallah. Mirë më tjetë, gjahë.
e përkujtojmë dëshmorin, heroin Endrit Sara. Tu e falendrue gjakun e Endritit edhe shumë dëshmorëve tjerë, sot ne jemi bo bashk si shtet i Republikës Kosovës dhe i Republikës Shqipërisë. Sot kemi çka me fol, sot 25 vite, një çrek shekulli, ku i falëruar dëshmorët dhe ish ushtarët Ushtrisë Shtrimtare të Kosovës, ne arritëm dhe i tikun të fitojmë pavarësinë Republikës Kosovës. Është e mirë që në vitin 92 patë shumë grupe, njëtin qëllime patën, LPK-a, LKQ-a, fronti, Ministria Mbrojtjes, Ministria Punës së Mbrojtjes, po të gjithë ishëm të orientuar ka përëndimi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga pakti NATO. Mirë po, edhe 25 vjetë mas luftës, edhe ma tutje, diçka jem të mendu, po qëllimi kryesor është edhe ma tutje të jemi të orientuar nga përëndimi dhe qëllimi kryesor është i Kosovës të hinë në pakti NATO. Kjo është mesazhi kryesor joni, dhe ne duhet të punojmë ma shumë për familjit dëshmorëve, duhet të punojmë ma shumë për invalidët e luftës, duhet të punojmë ma shumë për Shtetin e Kosovës. Emri i tij është i gdhendur në historinë tonë. Ai simbolizon një luftë palëkundur për liri, një sakrificë për paqen dhe një angazhim të përjetshëm për mbrojtjen e vlerave. Përballë agresionit dhe mes zhurmës për pavarësi, Endrit Sara qëndroi shtatlar dhe jo thjesht vetëm si një ushtar, por si një hero zemra e cilit rriste me zjarr për Kosovën, për Shqipërinë. Sakrifica e tij përfundimtare në fushën e betejës, duke u përballur me forcat serbe, ishte një dëshmi e besimit të tij të palëkundur për të drejtën e Kosovës, për vetëvendosje, për autonomi dhe për paqe. Ne kujtojmë Endritin jo vetëm për betejën që bëri, apo për mënyrën se si dha jetën ai, po për shpirtin që mishëroi. A ishte një kujtesë se lidhjet tona janë më të thella se sa kufijtë. Se lidhjet tona kalojnë matan, janë të gjuhës, janë të kulturës, historisë për bashkët, në bashkojnë në një zinxhir të pathyeshëm në gjithë Ballkanin. Trashëgimia e tij është një thirrje qartë për gjithë ne, duke na nxitur të kujtojmë se liria nuk është një gjë thjesht e trashëguar. Jo, jo, liria fitohet dhe shpesh me një kosto të madhe. Ndërsa që ndrojmë sot këtu të dashur, ne na kujtohet rrugtimi i gjatë dhe i mundifshëm që ka bërë Kosova në rrugën e saj drejt paqes edhe sovranitetit. Sakrifica e Endrit Sarës, së bashku me sakrificat e shumë të rinjve të tjerë, nga Shqipëria, nga Kosova, ishte jo vetëm për tokën ku qëndrojmë, po për idealet që mbështesin vetë ekzistencën tonë. Prandaj do të thoja të zotohemi se do të nderojmë kujtimin e Endrit Sarës jo vetëm me fjalë, por me veprimet tona. Edhe le të përpiqemi të gjithë së bashku të ndërtojmë një të ardhme që i përshtatet sakrificës së tij. Kam pas fatin me qenë bashkëluftar i Endritit dhe shumë dëshmorëve dhe herojve të vendit, kombit ton, por mbi të gjitha dua ta potencoj një gjë. Brigada 123 që kam pas fatin e pas bashkëluftar edhe tani kryetari në komunën e Suarekës, ka qenë një formacion i Ushtrisë Lirimtare të Kosovës që do t'i përmendën vetëm disa për dëshmi ka qenë përfacim i gjitha trojeve shqiptare. Do në thotë kemi dëshmor nga Kavaja, kemi dëshmor nga Drenica, kemi dëshmor nga Ferizaj, kemi bashkëluftar nga Komanova, kemi bashkëluftar nga gjitha trevas shqiptare që kanë marë pjesë, do në thotë, në luftime këtu. Vlera kësaj ka qenë sepse gjatë gjithë brezave kemi bisedu si duhet i shemin kufit. Kufit nuk shemen me llafe, kufit shemen me vepra. Dhe modeli i herojit Endrit Sara është modeli i shemjes kufirit. Dhe unë kam pas sincerisht nderin që me qenë bashkëluftar, po dhe me përjetuat vlerë të asaj kohë, dhe Endrit Sara dhe shumë Endrita tjerë që kanë rruptu këtë nej dhe kanë do gjakun, thjesht kanë qenë një model për neve se si duhet të sakrifikohet për të armën e shqiptarisë. Endriti ka qenë pjesë e njësive veshgusit diverzon të pranë shtapit për gjithshëm.
me ofanzive në madhe të Marsit, pikrisht në këtë javë para 25 viteve, marrin urdhër që të vinë dhe në ndihmojnë në përforcime, si i thonim atëherë. Dhe vjenin Driti dhe më lajmërojnë në komunikim që ka arë një ekip i shtabit përgjithshëm dhe i presi takoj. Dhe ju jap detyrë faktikisht që të vendosin ndër pikat që i kishim më të vështira në atë kohë, i thojmë pika 00 apo Gallush. Dhe e di që kemi ndërru dy lafe, kanë qenë edhe disa shokë të Ndritit, dhe më thojmë po si të shkojmë dhe këtë të takojmë atje. Ta është vetëm nisi një atje se janë duke ju pritë. Momentin që prela e mortajës që i thoni ju, dhe i thomit Minahesi që ka ra, dhe është plagosi Ndriti, dhe në thotë bashkëluftarët e ti nuk kanë desh asë ndëgjojnë, më urdhër asë ndëgjojnë më faktikisht për punën ose për thjesht shqetsime që kanë qenë. Jenë marë, dhe në thotë, gjithë që të nderojnë dhe të respektojnë dhe për ma tepër, dhe në thotë që frimzohen nga akti ti. Ky model nuk lindë për çdo ditë. Ky model nuk shkruhet dhe nuk përshkruhet. Dhe ne duhet sincerisht ta marim dhe ta kultivojmë dhe t'i mësojmë gjeneratët e reja se atë dheu nuk është vetëm Kavaj, atë dheu nuk është vetëm në Prishtinë apo në Bojanos, po atë dheu është gjithandaj faktikisht ka kërkon nevoja dhe kur duhet faktikisht i dalim i Zotë. Të gjithë, kur e kujtojmë Kavaj, na kujtojmë të Driti. Çdo herë që vim atë, shqiptarët e Kavajës dhe të Ferron dhe janë vllazë, na bashkojnë një fuqi e madhe, gjaku i Ndritit. E ka parandier i Ndriti. Ai edhe atje në Londër, identitetin e tij e kishte shënuar kosovar, pra banori i Prishtinës. Kur ka zbritur këtu, kemi dëshmitar okular bashkëluftëtarët e tij. Kur e kanë takuar, e kanë pyetur, nga je? Janë prej Kosove, ka thënë. Mirë pa kanë kuptuar nga dialekti, kështu, edhe ai me busqeshje si që kishe natyrën bashkëluftëtarët e mbajnë men, gjithë një të qeshur e të ambël, aje kishe në zemër Kosovën. Këtu dha gjakun, po këtu do përkujtohet gjithmonë edhe në Kavaj. Indrit, në të mëngjes pramvere, do të atrazojmë disi gjumrin e përjetësisë e për të kthyer vite më pas kur ti re hero në luftën për qërimin e Kosovës. Hero, hero. Fjalë dhe term i harruar moti. Fjalë e term që vite që shekuj e kemi dëgjuar vesh në heroizma të përgjakshme, real, por të improvizuara në skenat e aktorve. Të thrisin ushtar Kavaja se ishte djalosh tepër inteligjent, por i qetë trim dhe te për luftarak. Ishe vërtet si në babajtën, por dhe dashurinë e madhe pra dheun, i ndrit. Kavaja të ka gjallë, Kosova të ka djallë. Lavdi, i ndritarë, faleminderit. Në fjalin e ti, kryetari i bashkisë Kavajës Fisnik Qosja premtoi që në jubileun e 26 do të ngrihet një bus në qytetin e Kavajës, në nder të heroit kombëtar Indrit Cara. Unë, kryetari i bashkisë Kavajës, sot ndjehem më krenar se kur, ku një bir i qytetit tim, një bashkëqytetar i imi, sot ngrihet në pjedestalin që çdo kush do kishte zili dhe çdo kush do ishte krenar për veprën dhe emrin që kalon Indrit Cara mes nesh dhe jo vetëm në Kavaj apo në Suarek, por në gjithë Shqipërinë dhe gjithë trevat shqiptare, por jo vetëm kaq, por do të them edhe në botë. Unë vitin tjetër, kur të jetë jubileu 26 i rënës dëshmorit të kombit, do të kemi busin ati ashtu si që meriton një hero kombëtar. Pra, veprat janë gjërat që ngelin. Do të mbyllë me një thënje, me një shprehje të shenjtë, kush ka dek për atë dhe, nuk ka dek për kale. Në këtë datë të veçantë u vendosën lule edhe në varrezat e dëshmorëve të Adheut. Lavdi. Lavdi.